sot me rjet një projekt i cili do të vazhdoj të përmirësohet dhe të përditësohet në ditët në vijim. Kjo task force e cila ngrihet sot do të koordinoj veprimet midis të gjithë strukturave në mënyrë që ne, Ministria e Brendshme, Policia e Shtetit, të siguroj një sezon shumë të qetë, një sezon të mbarë dhe për operatorët turistik dhe për gjithë institucionet e varësisë së Ministrisë së Brendshme.